Administrata e Komunës së Fushë-Kosovës që nga nëntori i vitit 2012 zhvillon aktivitetet e saja në objekt me qera. Kjo për arsye se objekti ku ka qenë vendosur më herët kjo komunë është privatizuar, ndonse punimet për ndërtimin e objektit të ri të kësaj komune kanë filluar para 4 vjetëve. Ndërtimi i saj ende është në themele. Ndërtimi i këtij objekti është financuar nga Komisioni Evropian, por për shkak të rishikimit të projektit janë ndaluar punimet tash e sa vite. Kryetari i Komunës së Fushë-Kosovës Burim Berisha tha se është detyruar që veprimtarinë ta ushtrojë në një objekt privat, ku qeraja ka vlerën e 16.450 euro në muaj, dhe se komuna nuk ka mundësi që të paguajë kaq shumë para në muaj. Kjo është një çështje tripalshe. Prona, atëherë ka qenë biseda që prona tjetë e komunës, ka qenë edhe Ministria Pushtetit Lokal si lloj ndërmjetësuesi dhe Komisioni Evropian. Ne kemi bërë disa shkresa Komisionin Evropian. Ata janë përgjigjur se ka disa probleme të caktuara, se do të vazhdojnë punimet, por edhe matutje nuk ka vazhdim të punimet. Ali Topalli nga zyra për informim në komunën e Fushë-Kosovës ka thënë se ka bërë disa kërkesa në Ministrinë e Pushtetit Lokal dhe në Komisionin Evropian për gjetjen e një zgjidhjeje, por ende nuk ka asnjë propozim sa i përket gjetjes së një zgjidhjeje. Ne si komunë e kemi përjetuar bukuran këtë neglizhencë, thema, po këtë zvarritje të përfundimit të punimeve, për arsye të thjeshtë sepse jemi dëmtuar shumë në aspektin buxhetor. Zyra për informim në kuadër të Komisionit Evropian në Kosovë përmes postës elektronike ka sqaruar se përfundimi i punimeve në ndërtimin e objektit në komunën e Fushë-Kosovës varet nga buxheti i përgjithshëm, edhe nga disa faktorë të tjerë si rezultati i procedurave ligjore, negociatave dhe tenderit të ardhshëm. Gjatë implementimit të punës në ndërtimin e objektit në komunën e Fushë-Kosovës, mosmarrveshjet me kontraktoren nuk kanë mundur të zgjidhen miqësisht. Me që kemi të bëjmë me çështje ligjore, zyra ABS nuk mund të jap shpjegime të detajuara për ndërprerjen e punimeve. Zyra ABS është duke bërë të gjitha përpjekjet që të rifillojë ndërtimi i ri sa më shpejt që të jetë mundur. Është herë të flasim për një datë saktë të ndërtimit. Komuna e Fushë-Kosovës ka mbi një vit që nuk ka paguar qeran për shkak të buxhetit të vogël.